Gjykata e posaçme e apelit për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka shpallur vendimin pas ankimimeve të ish zyrtarëve të Bashkisë së Tiranës për dosjen 5D Eglantina Zere, Riviola Baxha, Enkeleda Qyra, Bruno Koçi dhe Kristo Zhulati. Trupa gjykuese e kryesuar nga Miliana Muça dhe antare Saida Dollani dhe Tereza Merkaj ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë, por ka ndryshuar mënyrën e ekzekutimit të dënimit për këta shtetas. Për Eglantina Zere, Enkeleda Qyta, Bruno Koçi, Riviola Baxha dhe Kristo Zhulati, apeli ka lënë në fuqi dënimet me burg të dhëna nga shkalla e parë, por ka vendosur pezullimin e ekzekutimit të dënimeve me burg dhe lënien në fuqi në shërbim prove. Ata u shpallën fajtor për veprat penale, shkelje e barazisë për pjesëmarrës në tendera apo ankande publike të kryer në bashkëpunim. Apeli vendosi pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burg dhe vendosjen e tyre në shërbim prove për 12 muaj, me detyrimin për të paraqitur pranë shërbimit të provës dhe për të mos kryer vepra të tjera penale. Gjithashtu, 5 ish zyrtarët e Bashkisë së Tiranës u është hequr e drejta për të ushtruar funksione publike për një periudhë prej 5 vitesh.